Dashi. Sot do keni shumë ide në kokë dhe do mendoheni gjatë se si t'i vini në zbatim. Pasdite ka mundësi që disa ëndrra të mund t'ju realizohen. Marrëdhënia në çift do jetë e ngrohtë dhe e bukur, megjithatë në disa momente influenca e disa planetëve do të sjellë edhe ndonjë konflikt të vogël. Mundohuni që t'i shmangni, në mos t'i rregulloni menjëherë. Nga ana tjetër, nëse jeni beqar, do keni një ditë shumë të lumtur dhe plot diell. Në punë tregohuni më të arsyeshëm e më të organizuar sepse përndryshe mund t'ju dalin të papritura të pakëndshme. Klima në sektorin financiar nuk do të jetë e zymtë, megjithatë tregohuni të mençur me menaxhimin e buxhetit. Demi. Yjet do t'ju japin mundësinë të ndryshoni disa gjëra sot dhe të tregoni më shumë autoritet. Flisni gjithmonë me të vërteta sado lënduese të jenë ato. Ju që jeni në një lidhje do qëndroni më afër partnerit dhe do dilni nga një situatë delikate që i ka ftohur pak gjërat. Me ndihmën e Marsit situata do rregullohet goxha. Nëse jeni beqar do keni një ditë të mirë në planin sentimental. Mundohuni të hiqni maninë për të dominuar. Në punë do jeni mjaft profesionistë dhe të duruar, kështu që gjërat do t'ju ecin ashtu si e keni planifikuar. Në planin financiar nuk rrezikoni ndonjë katastrofë, por gjithsesi duhet të bëni kujdes. As hua mos merrni. Binjakët, Sot do jeni të mendimit që t'i merrni gjërat si t'ju vijnë. Edhe problemet që do t'ju dalin do mundoheni t'i zgjidhni me sa më shumë qetësi dhe pa stres. Ju të dashuruarit duhet të përdorni ledhatimet dhe fjalët e ëmbla nëse doni të merrni diçka nga partneri. Po u treguat të ftohtë dhe hundëpërpjetë nuk do arrini asgjë. Ju beqarët do jeni më dinamikë dhe më të hapur kështu që mund të filloni edhe lidhje afatshkurtra. Në punë nuk do keni dëshirë të bëni asgjë pa qenë të bindur plotësisht për rezultatet që mund të arrini. Me shpenzimet vazhdoni të tregoheni të arsyeshëm. Gaforrja. Sot do dini si t'i bëni të tjerët të ndihen mirë pranë jush dhe kjo do t'jua mbushë edhe ju shpirtin me gëzim. Nëse keni një lidhje do përkujdeseni në detaje për personin që dashuroni. Ai gjithashtu do mendojë si t'jua bëjë qejfin sa më shumë. Për ju beqarët do ndodhin gjëra të çuditshme, fillimisht nuk do kuptoni asgjë, por deri në mbrëmje çdo gjë do kthjellohet. Në punë mundet t'ju kërkohet të bëni edhe punën e një kolegu që mungon. Organizojeni ditën si duhet në mënyrë që të mos mbeteni prapa me ato që keni nisur. Financat nuk kanë për të qenë shumë të kënaqshme, prandaj duhet të bëni kujdes. Luani, Ditë sharmante do të jetë kjo e sotmja për ju dhe buzëqeshja nuk do t'ju largohet nga fytyra. Nëse jeni në një lidhje do kaloni orë të këndshme pranë atij që dashuroni. Nuk do mungojnë nga të dyja palët komplimentet, fjalët e ëmbla dhe gjestet romantike. Gjithçka do jetë në perfeksion. Për beqarët dashuria do fillojë me një shoqëri, kështu që tregohuni sa më të hapur për njohjet e reja. Në punë vërtet do jeni të ngarkuar, por përkujdesi dhe përgjegjshmëria nuk do t'ju çojnë në rrugë të gabuar. Organizimi gjithashtu do të jetë një pikë e fortë. Në planin financiar mund të keni disa vështirësi të vogla, por sidoqoftë gjendja nuk do të jetë alarmante. Virgjëresha, Nuk do jeni shumë optimist gjatë kësaj dite dhe do e merrni çdo gjë me frikë. Ju të dashuruarit do ndiheni shpesh në vështirësi dhe nuk do dini çfarë hapash të hidhni. Më mirë qëndroni pak në heshtje dhe reflektoni pasi në të kundërt do bëni gabime. Ju beqarët do bëni çdo përpjekje të mundshme për ta ndryshuar statusin tuaj dhe do ia arrini qëllimit. Në punë duhet të tregoheni gjithë kohës vigjilent sepse përndryshe rrezikoni të gaboni. U janë dhënë përgjegjësi të reja dhe nuk duhet t'i zhgënjeni eprorët. Me shpenzimet nuk do të keni vështirësi nëse tregoheni përherë të logjikshëm. Peshorja. Planetët do t'jua bëjnë gjërat shumë herë më të lehta sot dhe do t'ju duket sikur mund të arrini çdo objektiv. Ju të dashuruarit do jeni në humor të shkëlqyer ashtu si dhe ai që keni në krah. Do bëni gjëra të jashtëzakonshme së bashku dhe emocionet do të jenë të pafundme. Ju beqarët më në fund do i thoni lamtumirë vetmisë dhe do filloni t'i shihni gjërat me një sy tjetër. Në punë për t'ia dalë mbanë duhet të shtoni përpjekjet, të shprehni mendimet dhe të bashkëpunoni më tepër me kolegët. Dijeni se të vetëm nuk do të arrini dot shumë lart. Të ardhurat nuk do të jenë të këqija, megjithatë mirë është të mos shpenzoni kuturu sepse situata mund të marrë shpejt tatëpjetën. Akrepi. Sot nuk do të jeni shumë të bindur për gjërat që duhet të bëni dhe mund të hidhni hapa të gabuara. Nëse keni një lidhje, dashuria e jetës së përditshme nuk do t'ju mjaftojë dhe do kërkoni diçka më shumë. Ju beqarët do takoni dikë interesant por të ftohtë dhe jo shprehës. Mirë është të mundoheni ta joshni më tepër dhe do e shihni sa akulli do të shkrihet. Ato që ju janë dukur të pamundura edhe mund të ndodhin sot. Në punë gjërat nuk do të jenë shumë të lehta. Shumë kolegë do t'ju dalin kundër e do flasin keq për ju. Në planin financiar nuk do keni probleme të mëdha do ndiheni më rehat. Jeni vërtet mjaft këmbgulës. Shigjetari, Venusi do ju bëjë të kuptoni sot se duhet të ndryshoni sjellje që gjërat të rregullohen. Nëse jeni në një lidhje, do e keni të vështirë të ndjeni një ritëm të caktuar dhe do preferoni të bëni çdo gjë si e ndjeni për momentin. Zemra do ndihet e përmbushur e do ndiheni me fat që keni partnerin në krah. Ju beqarët nuk do realizoni dot takimin tuaj të ëndrrave e do vazhdoni të keni një ditë të zakonshme. Në punë dëgjojini këshillat e shefave dhe kolegëve të besuar sepse do keni përfitime. Buxhetin do dini si ta menaxhoni gjithë kohës dhe nuk do t'ju dalin vështirësi në asnjë moment. Bricjapi. Humori do t'ju ndryshojë gjatë gjithë kohës sot dhe herë pas here mund të gjendeni në situata të vështira. Ju që keni një lidhje do ndryshoni shpesh sjelljen me atë që keni në krah dhe në disa momente mund të acaroni tej mase atë. Po e tepruat, ai edhe mund t'ju largohet përgjithmonë. Ju beqarët duhet të dilni sa më shumë me miq sepse ashtu mund të takoni edhe persona interesantë. Shefat do t'ju kërkojnë të përmbushni sa më parë detyrat që ju janë dhënë dhe do ndiheni nën trysni. Mos i dramatizoni gjërat sepse pak nga pak gjithçka mund të arrihet. Me financat nuk do t'i keni punët aspak mirë. Ujori. Jupiteri do e stabilizojë jetën tuaj në çift gjatë kësaj dite dhe rutina do marrë fund. Për ju të dashuruarit do fillojnë të dalin rrezet e para të diellit. Atmosfera do përmirësohet tej mase dhe komunikimi do rikthehet si asnjëherë më parë. Ju beqarëve do ju jepen mundësi të reja për njohje, por do preferoni të prisni pak kohë para se të hidhni hapa. Gjithsesi mirë është që ata persona të mos i largoni nga vetja. Në planin profesional do jeni më të frymëzuar dhe do arrini atje ku keni dëshiruar përherë. Mund të merrni edhe një lajm të rëndësishëm. Financat do jenë goxha të mira dhe do arrini të bëni investime të dëshiruara. Peshqit. Gjatë kësaj dite do jeni shumë në ankth dhe nuk do arrini dot të mendoni qartë. Gjërat nuk do t'ju ecin aspak si ju keni dëshiruar. Nëse keni një lidhje për shkak të mungesës së komunikimit mund t'ju dalin edhe të papritura të pakëndshme. Mund ta teproni edhe me ngritjen e zërit. Beqarët do kenë një ditë mjaft delikate. Sado përpjekje të bëjnë, ata nuk do të mundin dot ta ndryshojnë statusin e tyre dhe kjo për shkak të disa personave që u hiqen si miq. Në punë do e shtoni ritmin e do mundoheni të rregulloni problemet më urgjente. Të paktën do e keni rrugën më të mirë për të ecur përpara. Në planin financiar do jeni me fat dhe kjo gjë do t'jua ngrohë disi zemrën.